160 milioni euro, thot investitori, 80 milioni euro do t'i vendosi vetë dhe 80 do t'i marri nga bankat. Të gjitha këto janë 6.8% e shifrës 2.1 miliardi euro që është projekti. Por, si vazhdon projekti kur s'kan parat, e kanë zidhur, thonë që projekti do t'jetë në varsi të shitjeve. Pra, i bie që projekti është fiksi që tha Blendi Klosi, në dorë të Zotit, në varsi të shitjeve. Po pati shitje, ecën projekti. Po s'pati shitje, i bie që do shpallin falimentim dhe do rankeli gropa atje. Sepse s'kan vendosur asnjë mekanizëm që na garantojnë ne se kur mbaron dhe si garantohen parat.